Mirë mëngjes edhe nga unë. Për mua është e parë që që jam duke ndarë fjalën këtu në kishë, brenda në ambientin e kishës, sepse kam folur më përpara jashtë edhe në kampi. Por është e parë që jam këtu në ambientet e kishës, edhe mirë se keni erdhur të gjithë. Është një kënaqësi dhe është një bekim që të mblidhemi të gjithë së bashku në këtë ditë, e cila është dita e Zotit. Është dita ku paraqitemi të gjithë përpara Tij, dorëzojmë veten tonë, edhe siç thoshte edhe kënga e fundit, hedhim të gjitha barat tona mbi të, sepse ai do të t'i mbajë. Kjo është ajo që Zoti dëshiron për jetën e gjithë secilit prej nesh. Ato gjëra të cilat janë të papërballueshme për ne, ato gjëra të cilat janë të mëdha për të mbajtur thupet tona, le të dorëzojmë përpara Zotit. Edhe ai do t'i mbajë, edhe do të na çlirojë, jo vetëm nga barat të cilat ne mund t'i mbajmë, por edhe nga barat që ne mund t'i kemi në zemër apo në mendjet tona. Përpara se të fillojmë edhe të marrim nga fjala e Perëndisë, lexojmë nga letra e dytë e Danielit. Do doja që të luteshim edhe të ftonim që me të vërtetë Perëndia të na flasë nëpërmjet frymës, nëpërmjet meje, edhe dua që të lutemi të gjithë së bashku. Le të përulim kokat dhe le të lutemi të gjithë. Zoti Jezus, faleminderit Perëndi për dielën që shkëlqen, faleminderit Zot për mundësinë që kemi për të ardhur përpara Teje Zot, edhe lutem që gjithë secili për nesh Perëndi le të vi me një zemër të hapur Perëndi përpara fjalës tënde. Edhe e di që të gjithë ne kemi probleme, kemi shqetësime, kemi halle që na shqetësojnë Zoti Jezus, por kërkoj që gjithë secili për nesh Perëndi të hedhë të gjithë barën mbi ty dhe ti je i drejtë, e je edhe besnik Perëndi i dashur dhe kujdesesh për jetën e gjithë secilit për nesh Perëndi. Lutem për mesazhin e ditës sot me Perëndi, lutem që fryma jote të flasë nëpërmjet meje Perëndi, edhe jo unë Zot. Edhe kërkoj që me të vërtetë të na përdorësh të gjithë ne Perëndi, si vegla në duart e tua Zot, për t'i dhënë lavdi emrit tënd në këtë qytet Perëndi i dashur. Edhe kërkoj që ashtu si Danieli Perëndi vendos barrën e tij mbi ty Perëndi, edhe ne të vendosim barrat edhe vështirësitë tona mbi ty Zot Jezus. Faleminderit Perëndi, edhe lutem gjithmonë në emrin tënd të shenjtë. Amen. Mirë, në këtë mëngjes kam dëshirë të ndaj me ju nga Danieli kapitulli 2 dhe le të hapim Biblat atje. Ajo për të cilën do të flasun sot, edhe tema që do të përqendrohem, e kam quajtur Perëndia që zbulon sekretet. Të gjithë dimë që janë disa njerëz të cilët mendojnë që zbulojnë sekretet e jetëve të tjerëve. Për shembull, disa persona mund ta bëjnë duke lexuar një filxhan kafe dhe pretendojnë sikur ty po të lexojnë të ardhmen. Disa të tjerë mund të marrin dorën tënde dhe thonë ja ta shikoj pak dorën edhe mendojnë se do të shfaqin të ardhmen atje. Por të gjitha këto janë amendësime të cilat njerëzit përpiqen që të bëjnë që të plotësojnë dëshirat e zemrës tënde. Katër pika që do të fokusohemi sot janë pafuqia e zotave dhe njerëzve të Babilonisë. E dyta, fuqia e urtësisë së Zotit dhe e treta, fuqia e mbretërisë së Perëndisë dhe e katërta, mbretëria e katërt, se për çfarë na flet libri i Danielit. Tek e para, le të përqendrohemi dhe le të lexojmë nga fjala e Perëndisë nga kapitulli 2, që në vargu 1 deri në vargu 10 çfarë na thuhet. Ku thuhet kështu: në vitin e dytë të mbretërimit të Nebukadnesarit, Nebukadnesari pa disa endra. Fryma e tij u turbullua dhe iku gjumi. Atëherë mbreti dha urdhër të rthërisnin magjistarët, astrologët, shtriganët dhe kaldeasit, që t'i tregonin mbretit endrën e tij. Mbreti u tha atyre: "Pash një endër dhe fryma ime u turbullua, derisa të arritë të shpjegoj endrën time." Atëherë kaldeasit u përgjigjen mbretit me gjuhën aramaike: "O mbret, jetofsh për jetë. Tregoj ju endrën shërbëtorëve të tu dhe ne do ta interpretojmë." Mbreti u përgjigj dhe u tha kaldeasve: "Vendimin tim e kam marrë, po të mos ma bëni të ditur endrën time dhe interpretimin e saj, do të priteni copa-copa dhe shtëpitë tuaj do të katandisen në plerishte. Po në rast se do të tregoni endrën dhe interpretimin e saj, do të merreni nga unë shumë dhurata, shpërblime dhe nderime të mëdha. Më tregoni pra endrën dhe interpretimin e saj." Ata u përgjigjën për së dyti dhe thanë: "Le t'u tregojë mbreti endrën shërbëtorëve të vet, dhe ne do t'ja japim interpretimin."
Atëherë mbreti u përgjigj dhe tha, e kuptoj fare mirë që ju doni të fitoni kohë, sepse e shihni që vendimi im është marë. Po të mos ma bëni të njohur, ëndrën ka vetëm një vendim për ju. Jeni marrë vesh midis jush për të them pra para meje fjalë të reme dhe të çoroditura, me shpresë që kohra të ndryshojnë. Prandaj, ma tregoni ëndrën dhe unë do të di nëse jeni në gjendje që të jepni edhe interpretimin. Kaldeasit u përgjigjën para mbretit dhe thanë, nuk ka njeri mbi tokë që mund të dijë atë që mbreti kërkon. Në fakt, asnjë mbret sundimtar ose vran nuk i ka kërkuar asnjë gjë të tillë magjistari, astrologu apo kaldeasi. Kjo është pjesa e parë për të cilën do të fokusohemi në ditën e sotme. Ajo që bëhet fjalë për mbretin më të fuqishëm të asaj kohe, që ishte mbreti i Babilonisë. Edhe në një natë gjumi, mbreti të Babilonisë, personit më të fuqishëm të asaj kohe, çfarë ndodh? I vjen një ëndër të cilën atë e turbullon shumë. E turbullon aq shumë mendimin, edhe i prish aq shumë gjumin, sa çfarë na thuhet në fjalën e Perëndisë. Ai nuk mund të flejë përsëri. Edhe si çdo mbret që kishte njerëz të zgjuar dhe njerëz të mençur, ai i thret këta persona, të cilët tek vargu 2 paraqiten si magjistar, astrolog, shtrigan edhe kaldeas. Pra këta ishin ata njerëz të cilët në mbretërinë e Babilonisë konsiderojshin si njerëzit më të mençur, njerëzit më të studiuar dhe njerëzit më të shkolluar. Edhe shohim pak se çfarë janë në gjendje të thonë ata. Kapitulli i 2 i Danielit fillon me disa ëndra të shqetësuese dhe të çuditshme për mbretin Nebukadnesar, saqë ai nuk mund të vendosë të të përsëri gjumë në sy. Kur zgjohet nga këto ëndra, ai është detyruar të thërras me njëherë magjistarët edhe njerëzit e ditur. Ata janë në shërbim të mbretit 24 orë për të ndihmuar ata që të kuptojë gjërat e pakuptueshme nga mbreti. Mbreti është kujdesur që këta njerëz të shpjegojnë gjithçka mbi natyrore që ai nuk mund ta kuptojë. Këta njerëz të mbretërisë të Babilonisë, që mund të quajmë ndryshe njerëz të mençur. Ky është këshilli që mbreti thiri përpara që ata t'i japin shpjegim ëndrës. Por përpara mbretit paraqiten kaldeasit, ku përfaqësojnë edhe njerëzit e tjerë, ku përfaqësojnë astrologët edhe shtriganët. Kur vinë përpara mbretit, ata janë të sigurt për aftësitë e tyre, për atë që mbreti është duke kërkuar. Por Nebukadnesari bën një kërkesë të pa qartë, bën një kërkesë absolutisht të pamundur që ajo të shpjegohet. Ai kërkon që ata të interpretojnë ëndrën, po gjithashtu u bën të ditur atyre që ai duhet në fillim të kuptojë ëndrën. Pra, le të përqendrohemi pak se çfarë është duke ndodhur me mbretin. Mbreti tani është duke fitur, edhe papritur shikon një ëndër që kur ngrihet nga gjumi, as vetë nuk e mban mend se çfarë ëndër ishte. Tani ai thret njerëzit e zgjuar dhe thotë: "Tani ju më tregoni mua se çfarë ëndër kam parë, edhe më tregoni kuptimin e asaj ëndre që un kam parë." Imagjinoni pak. Është e mundur kjo për një person që të jap shpjegimin edhe atë çfarë mund të kem parë unë ëndër? Unë për veten time e shikoj si një gjë të pamundur. Edhe kaldeasit, edhe të gjithë njerëzit e zgjuar e kuptojnë se nga vjen kjo ëndër, edhe e kuptojnë se kush mund ta shpjegojë këtë ëndër, po do të shohim më poshtë atë gjë. Me fjalë të tjera, Nebukadnesari e kupton që kjo ëndër është një rëndësie shumë të madhe dhe është i sigurt që dëshiron që ta di. Këshilli pra e di që kjo është e pamundur. Megjithatë, ata mendojnë këtë. Në qofë se ne nuk e shpjegojmë mbretit të gjë, e dim që do na ikë koka. Të gjithet dim që të punosh për para mbretit, ka privilegje të mëdhaja, që mund të kesh pasuri, mund të kesh privilegje që mund të njohësh njerëz të mëdhej, por në të jendën kohë, në qofë se nuk kënaqë mbretin, që fa ndodhë? Ti ikën koka, fiks. E njëta gjë ishte duke ndodhur dhe me këta njerëz të mençur, që deri në këtë moment nuk janë në gjendje të shpjegojnë interpretimin edhe të thonë çfarë ëndër ka parë mbreti. Por do të shohim më poshtë se çfarë ndodh. Këshilli njerëzve të mençur nga i cili ishte rrethuar ishte i pafuqishëm, ndërsa përpiqen të manovrojnë me kërkesën që mbreti ishte duke folur. Në fund fare, kaldeasit
Pra njerëzit e mençur, bëjnë si bëjnë edhe a thonë mbretit gjera troqë. Edhe i thonë. Kaldea si ti thonë mbretit, se nuk ka asë njeri në tokë që mund të plotësoj kërkesën e mbretit. Dhe askush nuk mund të tregoj mbretit përvec se perëndive që ndodhen në qellë. Banesa e të cilëve nuk është në mish. Ajo që mbreti po kërkon është e pamundur për perëndit e Babilonisë, ose për njerëzit të cilët e konsideronin veten perëndi. Pra shikoni pak, mbreti është duke dorëzuar veten në disa rite të cilat njerëzit ishin duke i bërë atë kohë dhe pretendonin që ishin perëndi. Në të njëjtën mënyrë mund të jemi duke bërë edhe në ditën e sotme. Ku e kemi vendosur në shpresën tonë? E kemi vendosur në gjërat toksore apo në gjërat qellore? Shpeshherë ne si njerëz ndërtojmë disa mbretëri të vogla në jetën tonë që nuk e lejojnë Perëndin që të drejtojë atë gjë. Por përpiqemi që ne ta drejtojmë atë gjithnjë e më shumë. Ne përpiqemi që të drejtojmë ndonjëherë jetën tonë pa lejuar Perëndin që ta drejtojë atë. Ky është një gabim i cili i kushton shumë vetes tonë. Prandaj tregoni të kujdesshëm të dorëzojmë veten tonë tek Perëndia në çdo kohë dhe në çdo moment. Shohim se mbreti Nebukadnesar nuk u beson atyre dhe mëson se ata po përpiqen që të mashtrojnë atë. Ne shohim se për të gjitha burimet e mençurisë që ka Nebukadnesari, në fund mençuria e Babilonisë prodhon vetëm pasiguri, ankth edhe zemërim për mbretin e pushtetshëm. Ku na pushton ankthi dhe kur jemi thellësisht të pasigurt, pse është kjo? Unë mendoj se ne jemi të sinqertë me veten ndonjëherë. Edhe duhet të kuptojmë që shpresën e vendosim në veten tonë. Edhe shpresën e vendosim në gjëra toksore. Ne kuptojmë se jemi shumë të mençur për të zgjidhur atë problem që ne mund të kemi në jetën tonë. Edhe harojmë që është Perëndia i cili është burimi i diturisë dhe burimi i njohurisë për të gjithë ne. Ne kuptojmë edhe shohim shumë qartë në Bibël se mençurisë dhe perëndive të Babilonisë ju ka ardhur fundi. Edhe do të shohim se çfarë ndodh me ta. Në fund fundit, shpesh na çojnë në të njëjtin vend, na çojnë në të njëjtin vend me Nebukadnesarin. Në fund fundit, mençuria e botës është ashtu si mençuria e Babilonisë. Nuk mund të na lehtësojnë nga ankthet e jetës. Nuk mund të na ofrojnë përgjigje të këndshme. Dhe duhet të dorëzojmë jetën tonë tek Perëndia. Dhe ai do të jetë zbuluesi i mistereve më të mëdha të ëndrave ose të reagimeve që ne mund të kemi pasur në jetën tonë. Vetëm Perëndia është ai i cili mund të zbulojë të gjitha misteret që ne kemi në jetën tonë. Tek ai duhet të drejtohemi për të marrë përgjigjen e sigurt. Asnjë nga njerëzit nuk mund të flasë për ato ëndra për të cilën mbreti Nebukadnesar ka parë. Mos lejoni që njerëzit ju mashtrojnë me një filxhan kafe siç e thash edhe më përpara, duke ju thënë që unë shikoj të ardhmen ose të shikoj atë gjë që ty më të duhet. Mos lejoni që njerëzit të bëjnë magjira të ndryshme, por vendose shpresën tek Jezu Krishti, vendose shpresën tek Perëndia i gjallë dhe ai nuk do të zhgënjej as edhe një herë. Kjo është ajo që në jep më shumë shpresë për nesër të krishterë që të vazhdojmë jetën tonë me besim, edhe me këmbgulje dhe me qëndrueshmëri në Jezu Krishtin, mbretin tonë. Pika e dytë, fuqia e urtësisë Perëndisë. Tani do të shohim pak se çfarë jep zgjidhje ëndrës së mbretit. Kush jep zgjidhje ëndrës së mbretit, edhe pse jep zgjidhje ëndrës së mbretit. Edhe tani hyn në skenë një djalosh i ri i cili quhet Daniel. Danieli është ai i cili beson Perëndisë me gjithë fuqisë të ti, me gjithë fuqinë e ti, edhe pse ai është mërgimtar në Babiloni, me i tre shokët e ti, ai përsëri vazhdon të ketë shpresë dhe të besoj Perëndisë të ti që i ka besuar që në fëmijëri. Le të lexojmë nga kapitulli 2, vargu 16 deri në 23, ku thuhet kështu. Më falni, 15. Mori fjallën dhe i tha Ariokut, komandantit të mbretit, pse vallë një dekret ka që ashpër nga ana e mbretit? Atëherë Arioku e vuri në djeni Danielin. Kështu Danieli
Hyri te mbreti dhe i kërkoj të jep të ko për t'i bërë të njohur mbretit interpretimin e ëndrës. Atëherë Danieli shkoj në shtëpin e vetë dhe u a bërë të ditur këtë gjë shokve të ti, Hanania, Mishael dhe Azaria, me qëllim që t'i kërkonin më shirë përëndis të qelit lidhur me këtë sekret, me qëllim që Danieli dhe shokët e ti të mos vriteshin bashkë me mbetjen e njerëzve të ditur të Babilonisë. Atëherë sekreti u zbulua Danielit në një vegim nate, kështu Danieli bekoi Perëndinë e qiellit. Danieli filloi të thotë, qoftë i bekuar emri Perëndisë, gjithmonë e përjetë, sepse ati i përkasin dituria dhe forca. A i ndryshon korat dhe stinet, a i ul mbretri dhe i larton, më falni, u jep diturit të urtëve dhe dija atyre që kanë mend. A i tregon gjërat e thella, dhe të fshehta, një atë që është në terë dhe drita që ndronë në te. O Perëndi i etërve të mi, të falenderoj dhe të lavdëroj, sepse më ke dhënë diturinë dhe forcë dhe më ke bërë të njoh atë që kemi kërkuar duke bërë të njohim gjërat e kërkuar nga mbreti. Kjo ishte pjesa e dytë, të cilit i jep kuptim pjesës së parë që mbreti kishte një ëndër edhe deshte të dinte interpretimin edhe atë ëndër që kishte parë. Edhe shojmë shumë qartë që tani ju në skenë një djalosh i vogël, por jo më pak i rëndësishëm se personat e tjerë në këtë histori. Të gjithë e dim që Danieli vjeni një moment ku takon personin të cilin mbreti i kishte caktuar që të vriste të gjithë njerëzit e ditur të Babilonisë. Edhe do t'i vriste të gjithë sepse mbreti nuk ishte i kënaqur me punën e tyre. Nuk ishte i kënaqur me të detyr që ata ishin duke bërë, edhe vendosi që t'i vrisë të gjithë. Dhe në këtë moment, kontakti parë me Danielin është ky personi cili duhet të vrisë të gjithë njerëzit e ditur. Dhe të gjithë e dim që Nebukadnesari shpalli një dekret që të vriteshin të gjithë njerëzit e njohur, për shkak se nuk mund të interpretonte askush ëndrën dhe nuk mund të jepte shpjegim ëndrës së tij. Edhe çfarë ndodh? Ai takohet me Danielin. Danieli, Haniahu, Mishaeli dhe Azaria përballen me një situatë jetë-vdekje. Ai shkon përpara mbretit dhe i kërkon kohë për interpretimin e ëndrës së mbretit. Imagjinoni pak Danieli sa besim kishte në Perëndia. Ai nuk e dinte se çfarë ëndre kishte parë mbreti, por gjëja që ishte i sigurt ishte që Perëndia do t'i përgjigjeshe lutjes së Danielit dhe të miqve të tij. Kjo është ajo gjë që na jep edhe ne kur ajim ditën e sotme. Ku ne kemi shqetësime, ku ne kemi probleme, ku ne kemi një situatë në jetën tonë që e dim që nuk mund ta përballojmë ose e dim që ne nuk mund të japim zgjidhje, atëherë ku është përgjigjja? Përgjigjja është vetëm tek Zoti, edhe ai do të përgjigjet për atë që ti ke. Ai do të marrë barën tënde, edhe do të lehtësoj ty në jetën tënde. Kjo është ajo shpresë që Perëndia na jep në jetën tonë. Pra le të kthehemi përsëri në historia. Si që thashe dhe më përpara, më pëlqen pjesa kur Danieli shkon tek mbreti dhe i thot që më jep kohë që unë të flas me Perëndin tim, që unë të lutem edhe që unë të flas me miqtë e mi. Edhe ajo ndodhi. Dhe tek vargu 16, Danieli shkon tek mbreti edhe i thot për ëndrrën. Edhe më pas, ai ka siguri dhe i beson një Perëndie të gjallë edhe që vepron. Ai shkon dhe o paraqit problemin, kujt? Miqve të tyre. Është shumë e rëndësishme që ne të lutemi për njëri tjetrin. Lutja ka fuqi vëllezër dhe motra. Lutja nuk është një gjë e cila mund të na bëjë neve që të dukemi bukur ose mund të na bëjë neve që të ndihemi në ciklet. Jo. Perëndia e ka dhënë lutjen që ne të lutemi, ta falenderojmë edhe të kërkojmë Perëndisë për gjithçka. A i gjithmonë a thot në fjallën e ti, kërkoni dhe do të dëgjeni, thot, trokisni dhe do t'ju hapet. Qëfar kuptimi ka? Më kërkoni, thot, dhe unë do t'ju hapet të gjithë, thot. Por ne si njërës, shpesher, i vendosim shpresat edhe i vendosim forcat në veten tonë. Edhe më pas dështojmë edhe kërkojmë Zotin. Por nuk do të funksionoj këshu. Do të kërkojmë Perëndin. Edhe Danieli me miqtë e ti shkojnë për para Zotit edhe luten për çfarë? Luten për mëshirë. Që mbreti të mos i vriste. Më pas shohim që kur Danieli dorëzon këtë shqetësim tek Zoti,
ai përgjigjet në një mënyrë të menjëhershme. Ky po që është besim. Edhe ky po që është besimi që Perëndis i pëlqen gjithmonë. Ajo që Danieli bën, pasi merr përgjigjen, çfarë është? Pasi merr përgjigjen nga Zoti shkon tek mbreti, ose pasi merr përgjigjen shkon edhe i shpjegon ëndër mbretit, apo bën diçka tjetër? Jo. Ai shkon edhe lavdëron edhe adhuron Perëndin për çfarë? Për atë mesazh që i kishte dhënë Zoti Danielit për t'i shpjeguar mbretit. Kjo është një zemër e përulur që ne që ai lavdëron Zotin në këtë kohë të vështirë, që Zoti e ka çliruar nga një situatë që është jetë ose vdekje. Nuk ka një situatë më të vështirë se kjo, jo vetëm për Danielin, por edhe për të gjithë të tjerët. Kur përballesh me një situatë jetë vdekje, gjithmonë shikon zgjidhjen e këtij problemi. Edhe Danieli për këtë situatë shkon tek Zoti. Të njëjtën gjë duhet të bëjmë edhe ne. Ta vendosim shpresën tek Perëndia i gjallë dhe i gjithpushtetshëm, tek Jezu Krishti. Danieli lavdëron dhe bekon Perëndinë e etreve të tij duke thënë se i përket forca edhe pushteti. Ai ka gjithçka në dorën e tij, madje kohën, stinën, edhe ai tregon se të gjitha të fshehtat që mund të jenë në zemrën e njeriu i shfaq vetëm Perëndia i gjallë. Perëndia nëpërmjet vegimit të ëndrës i ka shpëtuar jetën jo vetëm Danielit dhe shokëve të tij, por edhe njerëzve të mençur të Babilonisë. Në fund fundit mësojmë se Zoti në kontrast me të gjithë perënditë e Babilonisë është i gjallë edhe veprues, ndërsa perënditë e Babilonisë të gjithë janë të vdekur. Të gjithë nuk veprojnë. Askush nuk mund të shpjegojë atë gjë që mbreti ka. Besoj se të gjithë njerëzit e ditur të Babilonisë ishin përballur me situata të cilat mbreti mund t'i kishte thënë një problem që ata mund ta zgjidhin dhe ata kishin zgjidhur. Edhe Perëndia, edhe më fali edhe Nebukadnesari i kishte besuar atyre që mund të ishin perëndi. Por në këtë situatë, të cilët i cili Nebukadnesari u ndodh, askush nuk mund ta shpjegonte. Edhe Perëndia i jep përgjigje edhe ja shfaq Danielit nëpërmjet një vegimi. Ai i flet Danielit për këtë situatë specifike me një vizion. Dhe Zoti është sot duke i folur kishës nëpërmjet në të njëjtën mënyrë. Është duke i folur nëpërmjet kishës, nëpërmjet Biblës, nëpërmjet individëve, nëpërmjet frymës, edhe Perëndia sot vepron në mënyra të ndryshme në jetën e gjithsecilit prej nesh. Ai e falenderon Perëndin dhe Zotin për veprat e tij. Ai lavdëron Zotin për punën dhe për situatën specifike. Ai shihni pra, që edhe në mes të kësaj vështirësie, edhe në mes të mërgimit, Danieli përsëri e lavdëron edhe adhuron Perëndin për atë gjë që ai bën. Të gjithë dimë që Babilonia i ka ofruar Danielit shumë gjëra, por ai nuk i ka pranuar. Mendoni pak të ofrojë një mbret ushqimin e tij dhe të mos e pranosh. Imagjinoni pak, është një gjë që mund të çmendë mbreti. Por ai ishte i sigurt se mbreti po përpiqeshte të merrte me të mira Danielin dhe shokët e tij, duke bërë që ata të haronin gjuhën e tyre, të haronin kulturën e tyre, të haronin familjen e tyre, edhe të adaptoheshin në kulturën babilonase. Edhe të bënin të gjitha ato gjërat që magjistarët, astrologët, edhe kaldeasit ishin duke bërë. Por ata asnjëherë nuk e haruan Perëndin e vendit të tyre. Asnjëherë nuk e haruan Zotin e gjallë. Edhe kjo gjë duhet në apë shpresët e ne. Në çdo vend që jemi, në çdo situatë që jemi, mos harroni që duhet i besojmë Perëndis i cili është i gjallë në jetë jetëve. Edhe kjo është e gjë që na jep më shumë shpresë. Le t'i dhemi pak tek pjesa kryesore e këti pasazhi. Le të shkojmë pak tek Danieli, kapitulli 2, vargu 24, deri në 34, ku thuhet kështu. Prandaj Danieli shkoi tek Arioku, të cilin mbreti kishte besuar detyrën të vriste njerëzit e ditur të Babilonisë. Shkoi dhe i tha kështu: mos i vrit njerëzit e ditur të Babilonisë, më çoj përpara mbretit dhe do t'i jap mbretit interpretimin. Atëherë Arioku e çoi me nxitim Danielin përpara mbretit dhe i foli kështu: gjeta midis judejnëve robër një njerëz që do t'i bëjë të njohur mbretit interpretimin. Mbreti filloi t'i thotë Danielit që quaj Belshazar. Aje i Zotit të më bësh të njohur ëndrën që pash dhe interpretimin e saj?
Danieli u përgjigj në pranitë të mbretit dhe tha, sekreti për të cilin mbreti kërkon, interpretimin tim, nuk mund të shpjegohet mbretit as nga njerëzit e urtë, as nga astrologët, as nga magjistarët, as nga shortarët, por ka një perëndi në qiell që zbulon sekrete. Dhe ai ka bërë të njohur mbretit Nebukadnesar, atë që do të ndodhë ditët e fundit. Kjo ka qenë ëndra jote dhe vegjimet e mendjes sate në shtratin tënd. O mbret, mendimet që kanë ardhur në shtratin tënd kanë të bëjnë me atë që ka për të ndodhur tani e tutje. Dhe ai që zbulon sekretet të ka bërë të njohur atë që ka për të ndodhur. Sa për mua ky sekret mos zbulua, jo se kam më tepër dituri nga tërë të gjallët e tjerë, por me qëllim që interpretimi im të njoftohet mbretit. Dhe ti të njihesh me mendimet e zemrës sate, më fali. Ti ishe duke shikuar o mbret, dhe ja, një figure madhe, kjo figure sërmadhe, me një shkëlqim të jashtëzakonshëm, ngrihej para teje me një pamje të tmerrshme. Koka e kësaj figure ishte prej ari të kulluar. Gjoksi i saj ishte i saj dhe krahët e saj ishin prej argjendi. Dhe barku i saj dhe kofshët e saj prej bronzi, kërcinët e saj prej hekuri, këmbët e saj pjesërisht prej hekuri dhe pjesërisht prej argjile. Ndërsa po shikoje një guru shkëput, por jo nga dora e njeriut, dhe goditi figurën në këmbët e saj prej hekuri, dhe argjile dhe i beri cop-cop. Kjo është pjesa e dytë kur Danieli i tregon ëndrën dhe interpreton ëndrën e Nebukadnesarit. Çfarë ndodh? Danieli interpreton ëndrën aty, edhe ëndra për të cilën bëhet fjalë ka të bëjë me të ardhmen e këtij mbreti ose të kësaj mbretërie. Edhe ajo që po ndodh këtu, na thuhet që Danieli kur interpreton ëndrën i bën të qartë mbretit që kjo ëndër dhe interpretimi kësaj nuk vjen nga të gjallët, por është një perëndi në qiell i cili zbulon sekretet. Pra, Danieli i jep lavdi autorit të shfaqjes së kësaj ëndre. Danieli nuk thotë, ja, këta e bëra unë tani, mi jep lavdi mua, mi jep pasuri mua, mi jep gjithçka që nevojitet, edhe mbreti jam i sigur që do ta bënte këtë gjë. Por jo, ai i dha lavdi perëndis. Edhe duke dhënë lavdi perëndis, jeta e ti të të shojë më vonë se çfarë do të ndodhë me të. Të gjithë e kemi parë që në këto profetësi që në letrën e Danielit na flitet, ka të bëj me të ardhmen e mbretërisë së Babilonisë. Të gjithë e dimë që në qoftë se lexojmë Danielin, do të shojmë Medo-Persinë e cila pushton, do të shojmë Greqinë, do të shojmë Aleksandrin e Madh, i cili pushton një zonë shumë të madhe të botës në atë kohë, edhe kanë të bëjnë me mbretërit të cilat do të pushtonin Babilonin në atë kohë. Perëndia i qeve ju ka dhenë sot sovranitet, fuqi edhe lavdi, i thot Danieli mbretit. Edhe i bën të ditur që ai do të kuptojë që mbreti është atje ku është vetëm për shkak të Zotit, nuk është atje për shkak të fuqisë së tij. Por tek vargu 28 thuhet, por ka një mbret në qiell që zbulon sekretet, dhe ai ka bërë të njohur mbretit Nebukadnesar, ata që ndodh ditën e fundit. Edhe tek vargu 32 na thuhet interpretimi. Koka e kësaj figure prej ari të kulluar, koka e kësaj figure prej ari të kulluar, gjoksi i saj dhe krahët e saj ishin prej argjendi, barku i saj dhe kofshët e saj prej bronzi, kërcit e saj prej hekuri, këmbët e saj pjesërisht prej hekuri dhe pjesërisht prej argjile. Ndërsa po shikoje një guru shkëput jo nga dora e njeriut, dhe goditi figurën dhe këmbën e saj prej hekuri dhe argjile dhe i berit cop-cop. Qëfa po ndodhë? Danieli është duke i transmetuar në Nebukadnesarit që shumë shpejt fundi do të vi. Edhe është duke i thënë që jo nga njerëzit, por do të vi nga një gur i cili do të thyej të gjithë satujën që ti do të ngresh. Edhe ai gur nuk do të vi nga njerëzit, nuk do të vi nga dora e njeriut, sepse nga dora e njeriut nuk ishte një njeri më i pushtetshëm se Nebukadnesari në atë kohë. Por do të vinte nga Perëndia i cili kishte shpallur këtë interpretim i cili Danieli po e shpjegonte.
Dhe tek vargu 44, na thuhet kështu. Në kohën e këtyre mbretërve, Perëndia e qiellit do të nxjerrë një mbretëri që nuk do të shkatërrohet kurrë. Kjo mbretëri nuk do të lihet në një popull tjetër, por do të coptoj dhe ja, do të zgjesoj tërë këto mbretëri dhe do të ekzistoj për jetë. Në këtë pjesë, po na flitet për diçka tjetër. Po na flitet për një mbretëri e cila do të ekzistoj për jetë. Le të shkojmë pak tek Mateu 24, vargu 30, se çfarë na thuhet. Për ta bërë më të qartë atë gjë që ne po flasim në ditën e sotme. Tek Mateu 24:30 na thuhet kështu: Dhe atëherë do të duket në qiell shenja e birit të njerëzit, dhe atëherë të gjitha fiset e dheut do të mbajnë zi, dhe do të shohin birin e njerëzit duke ardhur mbi retë e qiellit. Me lavdi dhe me fuqi të madhe. Tani, për atë që po flasim në ditën e sotme, nga letra e Danielit, është duke folur për dikaj cili do të vi edhe do të ketë një mbretëri shumë të madhe. I cili është mbretëria e Perëndis. Kjo është ajo interpretim i cili Danieli është duke i thënë Nebukadnesarit. Tek vargu 44 i kapitullit 2, siç e lexuam, ishte kjo pjesë që Danieli shpallte atë që do të ndodhte më përpara. Jezu Krishti pra është biri njeriut që i përshkruhet në librin e Danielit. Dhe Danieli, ndërsa shkoi, i bëri të ditur mbretit të gjë. Biri i Zotit u paraqit Perëndis, Atit dhe Ati dhe autoritet dhe mbretëri në të gjithë tokën. Ati dhe Ati popull kombe, bura e çdo gjuhë që t'i nënshtrohen Atij. Kjo është ajo mbretëri për të cilën Danieli është duke folur, pra mbretëria e katërt. Të gjitha mbretërit toksore do të shuhen, edhe të gjitha mbretërit që do të vinë pas Babilonisë, të gjitha do të prishen. Por, ishte një mbretëri që do të vinte dhe nuk do të shkatërrohej as edhe njëherë. Ky sundim do të zgjas gjithmonë dhe nuk do të kaloj kur as edhe një gjë pa u shkatëruar për para ti. Kjo ishte emocionuese për Danielin, sepse ai do të shikonte kombin e ti të rivendosur në birin e njeriu. Të gjithë e dim që korat kanë ardhur. Të gjithë e dim që Krishti dhe të vi për sëri. Edhe dhe të vi me lavdi edhe me fitore. Dije që mbretëria e Zotit është një realitet i tanishëm. Nuk është një gjë që ne mendojmë që ka ndodhur edhe nuk ekziston me. Ka ndodhur, do të ekzistoj edhe do tjetë brez pas brezi. Ajo që Danieli i deklaron Nebukadnesarit në të tekst, do me thënë se ka ditur se mbretëria e Perëndis do të vi, edhe ai i cili do të kthehet përsëri është Jezus Krishti. Kjo është ajo mbretëri e cila nuk do të shuhet kur. Kjo është ajo mbretëri e cila nuk do të ketë fund kur. Edhe pikërisht, kjo gjë ndodh edhe me të. Le të shohim pak tek vargu 46, dhe në 29, se çfarë na thuhet në pjesën e fundit të këtij kapitulli. Atëherë mbreti Nebukadnesar ra me fytyrë dhe ra përmbys përpara Danielit. Pastaj urdhëroi që t'i paraqitnin një ofertë dhe të mjan. Mbreti i foli Danielit dhe tha: "Në të vërtetë, Perëndia juaj është Perëndi i Perëndive, Zoti i mbretërve dhe sunduesi dhe zbuluesi i sekreteve, sepse ti ke mundur të zbulosh këtë sekret." Atëherë mbreti i beri Danielin të madh, i dha dhurata të shumta dhe të mëdha. E beri qeveritar të gjithë krainës të Babilonisë dhe kreu më të lartë i të gjithë të ditërve të Babilonisë. Përveç kësaj, me kërkesë të Danielit, mbreti i vuri në krye të administratës të krainës të Babilonisë, Shadrakun, Meshakun dhe Abednego. Ndërsa Danieli
mbetin oborin e mbretit. Pra ky është fundi për të cilin mbreti kishte atë merak. Që në fillim fare shohim që mbreti ishte shumë i shqetësuar. Tashmë në fund merë përgjigje të ëndrës edhe të interpretimit të cilin ai kishte merak. Edhe çfarë ndodh? Në momentin kur Danieli i interpreton ëndrën edhe ja tregon ëndrën, ai e lavdëron atë edhe lavdëron Perëndin e Danielit. Edhe e shpall vetë që Perëndia juaj është Perëndi i Perëndive. Edhe zbuluesi i sekreteve. Për këtë gjë, për këtë arsye e kam quajtur mësimin sot Perëndia që zbulon sekretet. Sepse pikërisht kjo ishte ajo që bëri Perëndia nëpërmjet Danielit. Zbuloi një sekret në mbreti në mënyrë që Perëndia të merrte lavdi për të gjithë atë situatë që ishte duke ndodhur në Babilonin në atë kohë. Për të treguar të gjithë njerëzve të Babilonisë që të gjithë perënditë të cilët ata i besonin ishin të vdekur dhe nuk kishin fuqi mbi Perëndinë e gjallë. Keni parasysh që në të njëjtën mënyrë ne jemi qytetar të kësaj mbretërie që nuk do të shëmbet kur. Dhe mbretërie që nuk mund të mos duket sikur zotëron fuqi. Mund të duket për ne sikur nuk kemi fuqi ose mund duket për ne sikur nuk jemi të denjë. Por mbretëria që ne i besojmë është një mbretëri e përjetshme. Kjo mbretëri është e sunduar nga Zoti ynë dhe kjo mbretëri është e përjetshme. Ne jemi në shtetas të kësaj mbretërie. Ne kemi pasaportën e kësaj mbretërie me emrin i Krishter. Ne jemi bitë Perëndis. Keni një gjë parasysh. Në çdo kohë dhe në çdo situatë ne i besojmë Perëndis të gjallë i cili zhball edhe nxjerr çdo sekret të zemrës tonë. Mos harroni që Perëndia është Perëndia i gjallë dhe veprues në jetë jetëve. Prandaj, kjo është ajo gjë që na bën ne që të kemi shpresë gjithnjë më shumë. Ti besojmë Perëndisë edhe ta lejojmë atë që të na përdor gjithnjë e më shumë në jetën tonë. Kjo ishte ajo gjë që kisha për të ndarë më sot. Zoti ju bekoft edhe shihni.